Situata është më vërtet skandaloze, të themi të vërtetën. S'po marrim vesh. Kush ka më shumë autoritet këtë vend? Ka më shumë krimi apo ka më shumë shteti? Ka më shumë bashkia autoritet apo ka më shumë autoritet krimi? Po kemi kryeministët kontrolluar nga krimi, po kemi bashkitë kontrolluar nga krimi, po kemi drejtorat kontrolluar nga krimi. Po kush ka tamam peshë këtë vend? Ka peshë kryeministri ka apo gangsteri i lagjës? Kështu që shohim gangstera që japin urdhra në shumë gangstera që japin urdhra drejtorave, ndryshon përpunësim njerëzish, për largim njerëzit nga puna. Kjo është skandaloze. Shteti ka rënë, është çdo gjë anarki. Ta që të themi vërtetën, gangsterët ato Europa e duan Shqipërinë. Themi të vërtetën, ato shikojnë Terezinë e tyre, ato gangsterët shikojnë interesat e veta. Nuk janë ato fajtor, fajtor janë Vangjush Dago, fajtor është janë drejtorat për katës të Ndurës, fajtor është kryeministri që i jep suport, fajtor janë ministrat që janë bë palë me krimin dhe janë bë palë me ta dhe bashkëpunojnë me ta në mënyrë konstante. Çdo gjë këtu ka rënë për tokë. Tu në Shqipëri nuk jetohet më, tu është bërë me afut vrapit me ikë. Unë kam një pyetje për ju. Sa etik ka patur ky kryetar bashkie në këto 12 vite që ka drejtuar këtë qytet? Sa suksese ka pat ky? Po ky kryeministër, ky kryeministër, ky hipokrit, ky që ha kot taksat e shqiptarëve, sa suksese ka pat? Ky rri kot këtu. E kemi kuptuar gjithë si Shqipëri dhe nuk çohemi. Është momenti të çohemi, tash folim këtë një moment më përpara. Edhe një punë. Hipokrizia. Hipokrizia totale që ndronë dhe ke krye prokuroria, e cila e indinjuar, na pas ka dalë në thoshtë kush ka nëzirë sekretin, dërko sekretin e dosjes, dërko që ajo duhet ishe e shqetsuar kapte e fajtorët, kapte palët e kapur ranë krim, dhe të futet të bënd të arestimin e tyre. As një mas nuk ka, njëri pa vizion, njëri pa dëshirë për të bëti shka ndryshe, pa i dëshirë për sukses, për drejtësi, për ndryshim, për këtë Shqipëri që kemi gjithë ka shumë nevoj. Për qa rinë aty, ajo do mandat tjetër. Qao prokurore, se si e më për këtë punë. Reagimi jo një sotën ishte në lidhe me skandalin që u publikua nga media Gjermane Bild, por këto gjëra sot nuk ju bëjmë mos shqiptarëve, nuk ndikojnë të shqiptarë, nuk ju bëjmë përshtypje, sepse jam suar gjithë ditë me tila skandalin. Jemi dy ministrat më rëndësëm që jam të implikuar më direkt me krimin. Pikpytja sot e shqiptarëve është 30 qërëshori. Ato thonë me 30 qërëshor do ketë zgjedhje, me 30 qërëshor nuk do ketë zgjedhje, do jetë për politja fundit e kësaj mazhorancë të kalbur, të rënume dhe të kapur pen nga banda dhe mafja. Me 30 qërëshor fërë për dojë, do jetë kratë qithë popullit shqiptarë që njëherë mirë do jetë regojnë këti kryeministri që ata kanë zgjedhur. Zgjidhja tyre është opozita, e cilë gjatë gjithë saj kohë ka denoncuar absolutisht çdo krim të tyre, çdo lidhje me çdo babzitje të tyre. Aty do jetë forumi rinor, bashkë me gjithë shqiptarët. Dhe aty do shohin gjithë se shqiptarët kanë vendosur, kanë shohin si zgjidhje opozitës shqiptare. Dhe 30 qershori do jetë dita që do nisë fitore e madhe për gjithë shqiptarët.